Shikues të nderuar, dje është përmbyllur edicioni I parë I shkollës verore ndërkombëtare për demokraci dhe zhvillim organizuar nga kolegji AAB. Pjesëmarrës në këtë shkollë verore ishin edhe Erza Idrizaj, studente, po ashtu me të edhe Hendrik Steinort, I cili është student e që janë në Mëngjesit Kosovë. Sot me ne, Mëngjesit dhe mirë se erdhët. Good morning. Good morning. Hendrik, a është kjo hera e parë që vini në Kosovë dhe cila është përshtypja jote në përgjithësi për këtë vend? Hendrik, is this your first time here in Kosovo and what's your impressions? Yeah, it's the first time I'm in Kosovo. I've been to other countries in the Balkans. I think my first impression was that everything changed from my perceptions towards Kosovo. Just translate. Mirë, kjo është hera parë që Hendrik vjen në Kosovë, është vendi I parë që viziton Ballkan, e që përshtypja tij është se gjithçka ka qenë më ndryshe. And I think Kosovo is a very young has a very young population, which is quite secular-minded. And I feel at home in Kosovo. I feel that it's Europe and Pristina. Kosova për të dhe Prishtina është një vend I dytë, një shtëpi e dytë për të, për shkak se vendi jonë përbën një rini, kryesisht me një rini shumë të madhe. And during my whole stay, I felt as if I had a mini Erasmus experience because of the international environment, because of the openness of the people, because of the encounters. Dhe gjatë pjesëmarrjes së tij këtu, përshtypja e tij e parë ka qenë se ju ka dukur si është pjesë e Erasmus për shkak të ambientit, për shkak të atmosferës. And well, would I come back to Kosovo? I would come back to Kosovo because I think it's like basically an example for a multi-ethnic society, which is preparing for a future, a common future. Dhe nëse ishte pyetur nëse do të kthehet sërish në Kosovë, përgjigjja e tij do të ishte po, sepse është një shembull për multietnicitetin, për bashkëjetesën. And I think the whole concept of Kosovo is the concept of a symphony, where dissenting voices, where struggles are displayed. It's a mature symphony where depth and height are represented. Mirë, e shpjegon gjithë eksperiencën e tij si një simfoni me ato ndryshimet që mund t'i përjeton. And the crucial part about it is that the symphony which is mature is a symphony which is in need of the crisis and depth and the little insurrections, that personal feelings. And I think if all different people, the Serbs, the Albanians, the Ashkali, the Roma, and the other people in the state are coming together and voice in a common way the demand for a prosperous and peaceful future, then Kosovo has a great future. Mirë, Hendrik e shpjegon gjithë bashkëjetesën të gjitha komuniteteve në Kosovë si një simfoni e cila ka ato përpjesa dhe të poshtet e vete dhe që gjitha problemet mund të bashkohen dhe gjendet një zgjidhje dhe gjendet një mënyrë e bashkëjetesës më perfekte e cila mund ndodhë. Erza, nëse mund vazhdosh me përkthyimin. Okay, do you want to continue? It's like if you want to give me a direction to which I... No, you were talking about multi-ethnicity. Exactly. Personally, for me, recognition is a very crucial part of my own philosophical endeavor. I'm a political scientist. I'm a postgraduate in international relations from Institut Barcelona de Estudis Internacionals in Barcelona. And I think in a multi-ethnic society, recognition is exactly the basic unit of a human interaction, which makes it possible to see the world through the eyes of the other and understand the other's world. It's not about like shedding one's identity. It's about like speaking with a common voice on common issues, having a correspondence of values in a society. Erza, a mund na tregosh ti cila ishte eksperienca juaj këto 10 ditë gjatë shkollës verore? Aktualisht unë jam veç studente e kolegjit AAB, studioj gjuhën angleze. Për mua është edhe kështu si organizim, është hera e parë që AAB organizon një shkollë verore. Edhe ishte një kënaqësi shumë e madhe për mua për me marrë pjesë
organizimin e parë që kolegjabe më bënë. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mu. Kom mësu shumë prej summer school edhe njëjtën kohë dhe kom taku shumë njerëz mirë që u konë edhe nuk u konë një rapara më ka qenë një eksperiencë shumë e mirë këto dhe ditë. Çfarë keni bërë? Më na tregosh cili ka qenë programi? Po kem bisedu, kem pas konflikt, para shumë kem folë për gjendjen, situatën që është kryesisht në Evropë, për shembull në Ballkan qysh ka marrë pjesë NATO në Ballkan, konflikte që janë bo, në shoqëri. Do thotë keni pas temat ndryshme. Temat ndryshme. Keni debatuar me. Kemi debatu. Kanë qenë ligjërues prej universiteteve të ndryshme, për shembull prej American School of Kosovo, ka qenë gjithashtu edhe prej Universitetit Prishtinës, ligjërues prej kolegjit AB. Hendrik, cili ka qenë motivi juaj për të marrë pjesë në këtë shkollë verore? What was your motivation for participating in here? My motivation was in the beginning that I wanted to go to a country I've not been before, but one of the most youthful nations on this earth. And I think in no other place can you see the rift lines between the ethnicities which have been laid bare by the civil war, and it's a society which is which has recently experienced conflict, and therefore to dive into a society which is recovering from this conflict and is trying to establish a very progressive state based on a constitution which is basically unparalleled in terms of its progressiveness, and I think this is the right country to study post-conflict resolution in. Po të regan kryesisht që Kosovën e ka gjetë si një vend kryesisht që është tipik për me mësu për konfliktet ose për marrëdhënia ndërkombëtare që kryesisht kjo është të studiu. Mirë. Gjatë kësaj kohe, çfarë keni mësuar? Çfarë ka përbajtur programi? Po programi kryesisht është ndërmarrë me marrëdhënia ndërkombëtare dhe diplomaci, ma shumë që janë marrëdhëniet mes shteteve, kryesisht në Evropë. Kemi pas edhe gjithashtu edhe udhëtime për vende të ndryshme edhe takime me president ndryshëm. Për shembull, së pari kem qenë në Tetov, komunën e Tetovës, ku kem pas edhe takim me presidentën që është shqiptarja e parë, tjetër edhe në Shkop, kem pas takim edhe me presidentin e parlamentit, edhe pastaj kanë qenë në Valbon, në Prizren, ja kemi kalu shumë mirë. Që mund të edhe me tregu për... So, Erza is talking about the visit in Tetov, Albania, and so on. What was your impressions there? I think it was very interesting, like all the trips we experienced together with the Kosovars in the international. It was a great experience because we have the three dimensions: the dimension which the professors are telling us in class, then the dimension which the pupils or the students, the Kosovar students, are responding in class, and then we have the personal encounters where real knowledge is being disseminated. And on these occasions Just to translate. Po thot që ka qenë shumë interesant të pasë krejt që kem full në summer school që ligjërues tanë që na kanë tregu, na jem ku në gjendje edhe vetë me po edhe një verzion tjetër qysh na treguan pjesëmarrësit, do të thonë vetë pjesëmarrësit që janë prej Kosovës, edhe kem pas rastin vetë me po se qysh është gjendja. Që ato që i kem folë në summer school, kem folë edhe me presidentin e parlamentit, edhe presidentin tjetër në Tetov.
And I think for the whole group, a very impactful encounter was the encounter with the first female mayor of Tetovo, of Albanian ethnicity. And she was an inspiring woman because she was educated, strong, not shunning anything from a female posture, and very engaging, open for critical questions, and I think an example for a society which wants to build on these values. Po të regon që e kem pas dhe ta kem që kem qenë të Tetovë, në kryetare e komunës, po që është femra e parë shqiptare, po të regon që është një shembull shumë i mirë si presidenta, se të regon që është shumë e kryetare e komunës. Sepse e përshkruan si një grua të fortë, të mençur, bashkëpunuese dhe shumë të zojnë, që mund të jetë shembull ndoshta për gjithë femrat që jetojnë atë vend. And furthermore, we went to Skopje and had the privilege to meet the first Albanian president of the parliament. And adding to the privilege, we were allowed to ask questions. We had a personal encounter with him, and he was open to answer us. So that's basically, from a political scientist perspective, an incredible opportunity, because it is as if world history happened just 1.5 weeks before. Po të regon që takimin që e kem pas me kryetarin e parlamentit, që është gjithashtu shqiptar i parë, po të regon që ka qenë shumë i hapur me neve kur kem pas pyetje për ta, edhe u përgjigj shumë lirshëm, edhe për neve si koncept politik është shumë mirë me po asi kryetarit parlamentit. Cilat janë përfitimet që do të merren nga kjo shkollë verorëve, Erza? Unë mendoj që summer school që kem pas dhe i sot është një mundësi shumë e mirë për me marrë një ori, që paka shumë si studente e gjuhës angleze nuk kam shumë lidhje me politika, ma është një eksperiencë shumë e mirë për mu. Cili është drejtimi juaj? Gjuhë angleze. Ama kryesisht programi ka qenë në gjuhën angleze. Kjo është një mundësi shumë e mirë për edhe shkëmbim përvoja. Shkëmbim përvoja edhe marrje një ori se njëjtin kohë për politikë. Sigurisht. Ju në fund programi keni bërë edhe disa punime, apo jo, cilat kanë qenë tema që keni përzgjedhur? Punimet, në fakt, kryesisht ky program për internacionalet është ka për më shkruese, janë do tema kryesisht për çato që kem pas bisede dhe në gjatë ligjëratave që kem bajnë summer school, dhe në fund, në fakt kanë koderën në shtator, është për kredi për universitet, për master, besoj ende nuk kanë shkruar ose diçka. Po temat janë dhënë, kryesisht janë për lidhje me ato që kem studiuar tash. Mirë, po Hendrik, me siguri të fushës ti politike apo jo? Have you still learned anything about the topic that we have to learn to write the essay till the September that we have? Yeah, Hegel. I think I've learned a lot, and I will try to implement the learnings into the essays we're going to write later on. I'm interested in the multi-ethnic component of the communities which are coexisting here, and I think Peja is an interesting example with its circular structure, where we have communities which are basically in a circular, like in a concentric circle to each other. And I may want to write about the possibilities of post-conflict resolution with a broader political theory perspective, maybe with Carl Schmitt. Po thot që njëherë është të i mbledh ato njohuri që ai ka marrë në summer school, edhe besoj që së shpejti edhe ka me përfundu, po kryesisht për marrë Pejen si një shembull, ka më fokusu të Peja se është një shembull i mirë multietnik që ka shumë për çka me folë.
Po, pra, multietniciteti për Hendrik është shumë interesant, e ka përzgjedhur atë dhe komunitetet që bashkëjetojnë, peja dhe banimi atyre banorëve multietnik që janë atje është interesant për të. Të falenderojmë shumë që ishi sot pjesëmarrës në Mëngjesit Kosovës, ne ju falenderojmë dhe ju urojmë shumë suksese. Thank you for being here. Të dua AAB. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ne vim kemi edicionin në orës 8, cilin e ndjekëm së bashku, më pas rikthehemi me motin dhe me të ftuar të tjerë.